Disa ligje të tjera, në anën tjetër edhe disa ligje të kondensuara ose të themi kështu të shfuqizuar nga gjykata kushtetuese për shkak të shkeljeve. Po, Vullnet, në rastin e gjykatës kushtetuese, mendoj që kemi një situatë ku tashmë një pjesë e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, 5 prej tyre kanë votuar kundër Agjencionit për konfiskim pasurisë, kurse 4 prej tyre kanë votuar për. Dhe, disa prej tyre nuk e kanë ndarë mendjen si duket mjaftueshëm për këtë ligj, e tani opozita po thotë që nuk duhet ndodh. Çështja e diskutimit është sa duhet kthehet mbrapa hetimi i pasurisë pa justifikuar. Nëse i pyet qytetarët e Republikës Kosovës, sa duhet më kthy mbrapa, është prej çfarë kur ja keni nisë me marr pasuritë pa justifikuar. Po, por ligji nuk bëhet se çfarë thonë qytetarët, po bëhet në bazë të kushtetutës, gërmës dhe frymës kushtetuese. Dhe kushtetuta po e nxjerr një ligj problematik. Pra, cila është çësia e vetëvendosjes kësaj kësaj? Pra, do të vijojë për të përmirësuar rekomandimet e gjykatës kushtetuese apo në një farë mënyre Kryeministri Kurti më njëherë ka autorizuar ministrën Krasniqi me i bë përmirësimet e nevojshme të cilat i kanë kërkuar për me e kalu sa më shpejt. Për shkak se është shumë e rëndësishme, pasuria e vjedhur ndaj Republikës së Kosovës duhet më kthy. Për këtë arsye, këtu do të punohet intensivisht, kurse për ligjet tjera për të cilat opozita e ka lëshuar sallën seancën e kaluar, as ata nuk e kanë nxjerrë edhe një koment të vetëm gjatë hartimit të ligjit. Ka antarë të tyre që kanë marë pjesë, edhe gjatë seancës ju është kërkuar nga antarët e Komisionit për Media që ti potencojnë dalimet, ose cilat pika nuk janë futur nga rekomandimet e Bashkimit Evropian. Askush me sa komparun nuk është kundër byros për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Problematike mbetet shkelja e kushtetutës. Pra, pse kjo shumicë parlamentare nuk mund të hartoj një ligj i cili është në përputhje me kushtetutën? Unë mendoj që për shkak se kemi një gjykatë kushtetuese, e cila në mas të madhe ka qenë e kopër dhe ndikuar politikisht. Kemi pas deputet të opozitës që nuk janë jurista, duke thënë të njëjtën ditë që ka kaluar ligji se ky ligj do bie në kushtetuese. Sikurse të ishin lloj parashikuesish fati duke e ditë saktë se do bie ligji. Nuk është parashikimi, zotë Bajrami, nëse ti e di që diçka nuk është në frymën kushtetuese, është problematike pak më atë që lu sakt se do bie një ligj në gjykatën kushtetuese, për shkak se intenca nuk është me bo ligje që janë kundër kushtetuese. Intenca është me bo ligje të cilat mundësojmë funksionim adekuat. Byroja për konfiskim pasurisë nuk ka për qëllim me shkel kushtetutën, ka për qëllim me konfisku pasurinë e pa justifikueshme. Dhe të kozgjotja, arsyeja pse është bërë e tillë, është bërë për arsyet e caktuara, për shkak të raporteve që ka pasur në të kaluamën, që nga ky vit kemi pasur korrupsionin.